happy when you have a bae. It's Valentine's Day, a day to remind you that you have no bae. I'll eat a lot of chocolate, I didn't get chocolate. All these roses smell very nice. It's Valentine's. It's Valentine's Day! Happy Valentine's weekend, people! Hello, hello, everybody! This is Valentine's weekend, vlog. May 13, 14, the 15 February. Правда, filluam nga trembëlit, shkurti për të incizuar edhe Valentine's weekend këtë vit, kështu dhe më thëmë 13, 14 dhe 15 dhe të shohim si do të kalohim me këto 3 ditë të bukura të Shën Valentinit pa asnjë dorez kështu të në dorë dhe në kështu të më thëmë si amateski për me gjiru kështu se si do të kalohim në këtë Valentine's Day, në këtë 3 ditë festival, festës të dashuruarve. Kështu që everybody happy Valentine's Day, happy Valentine's weekend, dhe të shohim se si po kalojmë edhe na në këtë 3 ditë pa humbur kohë. Adesso, non c'è qui. Poi tu e non te non. C'è che sono in via. Poi se ci fai benzina in zero. Curta, scusca. Não dá tenão, já. Përsil, apo merë? Ka qi ka ki? Ja ku janë tani këtu në qytetë në këmpë shkoj diri mba natura në bliti shka akoma nuk është asgjë nata sot dita e 13 e Valentine's Day këtu ku jemi i kem këndi i në shtët edhe shkëm diri në shërbim cash blita që ka për Valentine's Day po nuk mujta një gjiru në Jumbo shtu që të shohem një tregu vetëm e këmbi një zamër pastaj e një gjë tjetër kifla edhe kështu të përnashkon kjo e 13 në qytet në krye qytet edhe në dhe të shërbime dhe kështu të me radhen që ka qyteti është vrëndë sot të shojmë njëse për Valentine's Day se si përna bëhet se qka përna bën edhe kjo kuha kështu që ja ku jemi ja ku jemi këtu tani shtopi edhe ja ku i kemi këtu që i kemi bli gjambo
për Valentine's Day, që ka se qëfar zemre e bukar, zemre kështët për me ventuos, 50 cent, ish, është e gjambës, në thë nuk pe di asë ku me luonën, në thë në me luonën që të të konë, akuma nuk e kom të regullu, se kom të regullu, zemrën këtu, njëherë pa e luo këtu, e pastaj du të me ndruo këtë vazhne, se është shumë e modhe, edhe pastaj mi e të regu, kështë që asë tjetër, një kushtëm hapa këtu, dhe kështë të shohen se si përvazhdojmë, edhe ditën e sot me tjera gjona apo a ju. E ku është drejka për sot, si byrek me mishëm dukës ose me lakna të turshi dhe janë shumë të këndshme, shumë të mira, do me thunë në cika, po se jam unë tu edhe do shta me tregu gotën e re, nuk ka thuj gota, kështë që ja për e kam gotën e re, kështët London, që ka se saj bukur është, që ka se saj mirë, gjitha këtu një gotë fantastike, gotë e bukur për me pi, kështë që ja ku është super e mirë. E ja, të zdi ku janë tash. Ja ku jemi tani këtu në me shërbim tjetër. Shë këtu edhe me asit gjomet. Që ku i ki gjomet? Ku është edhe një tjetër shopping që e bënë në parëzit. Dhe me thonë kjo për veci me dredhë, strawberry, pastaj kjo për gjama, glass, cleanter, apo shumë, everyday, është kjo letrat këtu për salatat ndryshme i te i dukshme, pastaj kemi këtu një mojito, soda mojito, dhe me thonë analkoliko, shkëma e ku marë për herë të parë me provu që shështë dhe tek është, kështët, pastaj kemi këtu qëkullatat boniti, me kokos, me kokonit, pastaj është kjo musli in yogurt, shumë e mirë dhe shumë e këndshme. Kjo është për mu today snowball, qokolad e mirë, shumë e këndshme mu po makuna. Pastaj këtu kemi teremjak, dhe më thonë margarina, kemi qumsht, kemi këtu zdinkat, këtu krem, zdinkat nga Austria më duket janë shumë të këndshme të mija, dhe kemi këtu buk thekre, dhe më thonë buk që për i blim si zakonshme. Dhe këtu kemi një... Kështut e ku marë tani me këtë trëndafil, në të me thonë me flowers, për shampon, durë, hand, sapun, a që është dhirët kjo për durë, dhe me thonë, kjo është një tjetër para Valentine's Day, kështut. Këra ku jemi këtu akoma me 13-jetin, dhe më thënë duha të tregoj edhe njëherë dhe më thënë pas ati shoppingut e një veshërbim tjetër nuk mujta me të gjiru në gjamba. Kështu që dhe të shkojmë të tregojmë edhe 13-jetin, dhe më thënë sot jemi me Valentine's Eve, të nuk po duket shumë, nuk e di pëse së po duket, dhe më thënë është jahko është i 13-jeti, është Valentine's Aften apo Valentine's Eve, dhe me të 14-jetin që të të bëjmë e kemi Valentine's Day, dhe me të 15-jetin kemi Andag Valentine's apo e kemi Boxing Valentine's. Kështu që... Jemi në gati këtu, kemi shku, kemi nga drusët, e këqyri në tështaj kemi pak ma gjak një vita dhe unë po du me shku në fakultet, më dhënë sot është Monday dhe nuk i kemi dhejës akoma një herë, po i kemi dhejës i kiminari, kemi dhejës i kiminari dritat e bredet, kurse këtu, saj përket kësaj dekoracionit të do t'ju tregoj nesër, tomorrow, për Valentine's Day, no, për Valentine's Eve, kështu që do tregoj se se e kom dekoru këtu, ati që kom bërë, prek me hamë dhe shumë, se që kemi për Valentine's Day! Happy Valentine's Day, people! Today it's 14th February, Ja, dhe ku e kemi 14-jetin, të ti is Valentine's
Dagen apo Valentine's Day. Ja ku i kemi edhe Love Day, Love, Love, Love Month, shumë bukur dhe fantastike. Se qëfar dite sot për Valentine's Day, një ku e mirë, një ku verë, fantastike, fantastike. Hello, hello, ja ku jemi, happy Valentine's Day, ja ku jemi sot këtu në një ku të bukur dhe të mirë, në një ditë të dashurisë dhe një ditë të zemrave dhe të dashuruarve. Kështu që ja ku jemi sot të kuha e bukur, është ngrohtë pas shumë atij dimrit të gjatë dhe jemi këtu, të shohim edhe sot si po kalon, dje ju kom tregu, kemi qenë për veshërbime, nëpër dyqane, shopping, e ndryshme, kurse sot e kemi tamam festë, holiday dhe bukur për të kaluar së bashku. Të shohim dhe po vazhdojmë. Ja ku jemi në dhomën time tani më dhe ka ardhur koha sot një tregu, një dekoracion të bukur që kam bërë në dhomën time për Valentine's Day, special for Valentine's Day. Kështu që një dekoracion të bukur kështu ta antipik si mund ta bëni edhe ju për ta pritur të dashurën e juaj apo të dashurin e juaj në dhomën e juaj. Kështu që e kemi një herë këtu është dritarja hapën, është koha mirë, është bredhi këtu me këtu zemra, këtu e kam vendos kutin me zemra, dhe në që mund të avedzoni një present, një gift for you boyfriend or girlfriend, kështu që fantazi dhe e bukur kjo pjesa këtu për Valentine's Day. Kurse vim tani këtu, tërëm, ja ku është edhe kjo këtu, se duha të tregoj dal nga dal. Që më thonë, e kam vendos të pari këtë, që se sa bukur, po duke tani në dritë këtu, që është edhe për Halloween, kështu që një Valentine's Halloween dekor. Ja ku është një rose këtu, një gjurë tamam për Valentine's Day që simbol është kjo këtu që është kun I love you, në vetëm i kom treguar. E kam vendos këtu lulet këtu dhe shikoj sa bukur po duket ky kombinacion me këtë kombinacion. Kështu që ja ku janë drita të mbrenda këtu dhe i kam vendosur të bordha një zemër black heart, e kështu të mera. Kështu që ja ku janë këto dy arushe të bukura dhe të mira këto, të cilët i kam vendos në këtë pjatën këtu me këto rose dhe shumë bukur, po duket ja ku i kemi edhe një tjetër black heart kështu dhe ja ku është edhe kjo pjesa tjetër këtu fantastike këtu, kjo zhaba me një rose, si dhe këtu kemi sot donuts, të cilët ju mund të apritni të dashurën e juaj, apo të dashurin me këtu donutsa njëra për femna, for girl, edhe kjo for boy, edhe fantastike kështu shumë bukur një dekoracion dhe një prezentim i kësaj kështu fantastike si dekoracion për Valentine's Day special, this is decoration. Pra, a ju pëlqeu? Kurse harova që të regoj këtë torbën time këtu e cila tamam për Valentine's Day, këta dy persona këtu, Happy Valentine's Everybody People, dhe të jeni të dashuruar dhe të jepni dashuri për njëri tjetën, për shkak se është, dashuria është e bukur, kështu që është edhe kjo këtu që shkruan Be Mine Valentine. Happy Valentine's! Ja, pra, ku jemi këtu, kurse tani kemi për të ngrënë donutsat dhe për të folur për Valentine's Day, një prift i cili është dashuruar me një femën dhe dashuri është dashuri, nuk është asnjë ndryshim, kështu që tani po e marrim donutsin e parë e cila është për girl, me këtë pink edhe me little chocolate, kështu, të provojmë. Fantastike, janë të vogla, po janë asim të mira dhe të shkënshme. Për Valentine's Day, dita a zemrave të dashuruarve, dita atyre që duhen të dhurojnë një dhurat të dashurit, pak më special kjo ditë, për shkak se është bërë veçanërisht është për ta, nga historiku i asaj në gjarje që ka ndu dhe unë sot duhet të tregoj edhe Saint Valentine's, i cili është personi i cili përshka këtë
Dashurisë të ti është bërë edhe kjo në ditë e sotit. Shqo, tani unë për kërkoj edhe këtë për meshkuj, për boj, dënës për boj, edhe kështë që... A e kërën të njëta, për që është në gjyshimi nërë. Këtë që vazhdo, me duha që të kërë dhe pak një histori për Saint Valentine. Valentino, Valentino. Ja, ku jemi tani këtu tek kompjuteri, për t'ju tregu më holësish se cili është ai person, apo ai prift i cili është bërë, ka qenë emri Valentine, dhe është dashuruar në një vajzë, kështë që ndua të tregoj në dy verzione, pasaj të tregoj edhe disa fotografi të tjera, dhe ndëmë në tësoj fotografinë e parë, Valentine si një person i tje është një person të cilët festohet me taman ato lullet rose, e kështë që unë dua t'ju tregoj. Ja pra, ky është Valentine, dhe më thëmë shiko së të Valentine, është një person me këto rose dhe shumë bukur, shumë fantastik, këto një foto të cilën e spjegon se si është Valentine, një person i thjesht në atë kohë të cilën është dashuruar, dhe më thënë, cilin ne sot e festojmë edhe Sant, Sant Valentine's Day. Kështu që në tjetërën rast e kemi Sant Valentine si një preft të cilën e kam bërë pastaj, si një të shajnë, dhe për shkak të dashurisë të ti është edhe kjo pjesa, dhe më thënë, tani është Sant Valentine kështot. Another, shiko, se si një person, si një prift, dhe më thënë kështu, taman si një ishen dhe fantastik kështu, dhe më thënë në dy mënyra të cilën festohet San Valentino, dhe më thënë është ky San Valentino, i cili është person, përshka këte, shiko, pas ta i kam bërë në katedrale, edhe në përkisha, dhe në përkisha, dhe në përkisha fotografi kështo, e në gjithë të cilët po bëjnë një zemër më të flak, të cilën kishte, dhe më thonë, Valentine, dhe më thonë, to my Valentine, dhe kështu të në, dhe më thonë, ose në anën tjetër të cilën e kemi edhe një lutje, dhe më thonë, për Valentine, të cilët janë, tamam për Valentine, të shohem që të... A, pikërisht është kjo pjesa këtu, tek femrat, kështot. Dhe më thënë, shiko, dhe më thënë, San Valentine, të cilët është ajo vajza aty, të cilët ky, edhe është një lutje pregi pjera të Saint Valentine, e kështot me radhë, dhe më thënë, ja ku është edhe në italian dhe në italisht. Në një qytet italian është dita e ti është patrone, që që kemi shumë lutje edhe, pra më të më thonë është kjoj personi i cili është Valentina dhe ne e festojmë ditën e tina. Pra më thonë kjo është një historik tjetër të cilën e kalzova. Gjitha edhe një fotografi tjetër të duke shiku, fotografit e Saint Valentine's, dhe më thonë Valentinet, dhe gjitha një imazh të cilën është, dhe më thonë, San Valentino që mbron dashurit. Dhe më thonë, është shumë interesante kjo shiko Valentina, dhe më thonë, San Valentina, të cilët mbën roje për këta dy të dashuruar këtu, të cilët japi njëri tjetë zërë. Ja shumë një fotografi fantastike dhe e bukur sa i përket Valentins. Dhe më thonë, Valentines është si guarda apo si siguri për ta mbrojtur dashurin e dy persona në mes një femne dhe një moshkulli. Jemi këtu në qytet dhe po shkojmë në shopim për me ble diçka dhe shohim se si pja bëjmë sot dita e bukur, Valentine's Day. Shikëm plumat këtu, i qyrim. Këtu të atër. Shikëm. Dite bukur sot. Fantastike njerëzit. Po, shëtitin dita e dashuris. Pluma të në vinë këta. Nëso bukër. Mi. Fantastike. Qëkër në ka bërë fruqke? Super. I kem blitë të sënë?
Para tudo. E é que ele está. Prestaria. Acho que eu queria não afro um gato. Ishim në qytet, blim t'i qka, edhe i pon diplomat edhe njëherë ato, dhe komplet qka për me bë një video tjetër kështë të se pare një Emona Center, do me thonë për festat tani, disa zbritje, disa qmime më të shkurta në muajin shkurt. Çmime më të shkurta në muajin shkurt. Pra, është diçka tjetër tani gjatë lidhjes festave. E shumë bukur kështu të me radhë, domethënë, shiko tani edhe për spring diçka dhe për Valentine's Day me zemra. Shiko se sa bukur mi. Sa të bukura, e kështut me radhë, edhe këndi disa gjana gota të ndryshme. Kurse, kom bile edhe disa keka të ndryshme këtu, për me bo një video, një vlog... Bar cake, ndukët, bar cake edhe... Cupcake, bar cake, chilling, kështu që kom ble disa shkoj, kjo ishë You and Me, me dy copa, sa interesant, kështu që këtu do t'i kemi një ditë jetë të gjitha të cilët do t'i shohim, do t'a bëjmë një video special për këtu, kështu që të shohim se si do t'ja bëjmë, edhe me këtu dhe sot me Valentine's Day. Valentine's Day! Ja, ku po fillojmë tani sot me të 15-in, anandag Valentines, dhe me thonë Valentine është dita e dytë, second day of Valentine's! Hey, ja ku jemi, good morning, good morning! Ja ku jemi me të 15-in këtu, dhe today it's happy San Faustino! Pretetore di singoli. Dje ishte San Valentino for love, today San Faustina for singoli. Happy San Faustino, do të tregoj edhe San Faustino në cili ku është cili është, që sot do të festojmë edhe Valentine's and Faustino. Kështë që të shumëm se si a bëjmë, e pasa e ta nga dane, ditë të tjera do t'i largujmë këtu këtë dekoracion dhe do t'a bëjmë dekoracionin për St. Patrick's Day, dhe më thëmë për St. Patrick's në dekoracionin, kështë sot është për today, për St. Faustino. Kështë që të shumëm edhe sot se që si po bëjmë, që apja bëjmë, edhe së t'ku nga mirë, t'ju tregojmë, edhe pasaj vazhdojmë, dhe thëmë do t'a përfundojmë këtë 3 ditë të shumëm. A ju ka përqy, apo jo. Ja ku jemi sot këtu, pikërisht jashtë dhe koha ka fillu mu ngro dhe jemi këtu shumë dile, është një kohë e mirë, ka fillu koha, it started spring dhe dal nga dal kanë dal edhe disa lule, disa ka fillu new life tani dhe shumë bukur, shumë mirë. Është ku e kaltër, e kaltër. Unë nuk di atë të mund që të regoj edhe sun. Shiko ku është atje, sa bukur po duket. Dhe e djeli sot 15 February. And very, very, very cool. Cool, no very, very, very. Po bashkë është të nëzit. Po që... Kështë të pra, shiko sot jam vesh me këto roba të kuqe për San Faustino edhe të shohim se si pjabuim e që pjabuim adhe pak përrim këto sepse është me të vërtit bukur dhe najtë këto dhe të shohim se që kemi me ngrën që kam... e, kom një zemër të shohim e
Ja ku jemi, ju thash që e kam një zemër mbranda këtu, ju kujtuat kjo zemra që e kina ble atë ditë, të më thonë në ditën e parë, i kom tregu shumë në terë, edhe dje nuk kom mujtë, kurse sot jam vetë në shtëpi dhe do të bëjmë qka të duajmë, do të vestuajmë, kështu që ja ku është kjo zemra këtu, edhe... Qika, ku e kam këtë zemën të vetëm ja hika këtë letrën këtu nga firma Jumbo Jumbo, dhe ja ku e kom zemën këtu, kurse do t'i bashkoj me këtu zemra tjera, këtu të zidra tjenë love, love, dhe më thënë kjo ka qëndru këtu, por që një tubë me zemra këtu, do ta bëj këtu ma poshtë kështu. Dhe ja sa bukur po duket këtu me gjithë këtu zemra të tjera këtu dhe për San Faustino dhe kështu. Jam këtu brenda në dhomë dhe po e shikoj një film që tu me disa artista të njohur, disa artista të mirë kështu. Dhe u shikoj qenka edhe si borë. Dhe më thonë, akoma janë këtu të januarit edhe të februarit, dhe më konë së dimrit këto filma, si dhe unë e bëra një sandwich këto me egg, me majonez, me disa bërshushu dhe shumë fantastike, po duket dhe mirë me këtë pitorken. Kështë që po e ha bukën edhe po e shumë filmin, jemi këtu dhe të shumë tjetër, a keni diçka apo jo. Ja ku jemi tani këtu edhe sot me të 15-tin, për t'ju treguar edhe një herë në kompjuter se dje ishte dita e Shën Valentini, dita e të dashuruar. Kurse sot është dita e Shën Faustino dhe është dita e single. Kështu që do t'ju tregoj edhe kush është San Faustino, cila është dita e tij sot dhe është dita e të singleve, ata që jënë të pamartuar. Pra kjo është San Faustino, është më dhe me një kështut, apo në këtë mënyrë, në këtë formë, taman kështu për t'ju tregu, San Faustino martire. Pra ja ku është kjo, sot dita e singleve, kështu që tjetër nuk po kom qam ju tregu, për pos me ju përshëndit apo San Faustino. Shiko edhe një herë, ja ku është edhe San Faustino me koli këtu, dhe shumë bukur dhe më thonë një ishajnë të cilët sot e vistujem gjithë ata që janë single bashkë me mua. Kështë që happy San Faustino, dhe me ka që ne përfundojmë edhe këtë video të 13, 14 dhe 15 februari apo San Valentine's Day weekend dhe shpesoj që ju ka pëlqy. Kështu që shihemi pra me një video tjetër. Kjo është ajo gjitha që kemi përgatitur për këto 3 ditë të cilët kemi kalu një Valentine's të bukur me këto Valentine's Eve me 14 Valentine's Day dhe Andar Valentine's Day me San Faustino Fëtetore for Single. Ata që janë single persona, kështë që ka pëqinë dhe këtu është dhe jemi pra në dekoracioni për ta përfunduar edhe këtë video. Gjithë ju që i pëqeni video të mija, bëni like edhe bëni subscribe për i përte që ta video të mija në kanalën tim në Alexander Video. Dhe shpesoj që ka pëqinë kjo video, është pak ma e gjatë, për është shumë e bukur këto 3 ditë të cilët kemi kalu. Tuk shihemi nesër me një video tjetër, me një video me bar cake dhe chocolate chilling, kështu të shohem, do t'ju prezentoj. Tuk shihemi! Valentine's Day, a day to be happy when you have a bake. It's Valentine's Day, a day to remind you that you have no bake. Eat a lot of chocolate, I didn't get chocolate. All these roses smell very nice. It's very